Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin e sotëm informativ. Qytetarët Gjirokastrit kanë dhënë opinionet e tyre lidhur me qeverisjen aktuale të bashkisë Gjirokastrës. Ata shprejnë pakënaqësitë e tyre mbi problematikat që i shqetësojnë. Qytetarët Gjirokastrit për qeverisjen aktuale të bashkisë shprehen skeptik në lidhje me punësimin dhe problemet e tjera që mbart qyteti i Gjirokastrës. Ata nuk ngurojnë të përcjellin dhe shqetësimet e tyre. Problemi më i madh për qytetarët sigurisht që është punësimi. E kryesisht ai i të rinjve, më pas vijoj me problemin e ndotjes si dhe problemet të tjera, të cilat qytetarët i shprejnë kështu. Neve kemi vetëm ankesa për dritat, dritat na vinë difishin. Kam 3 ditë që po bërët për atë punë, e nuk e zgjidhët problemin. Keni probleme energjinë elektrike? Po, po, po. E, kam 3 ditë e tani atje isha, më thonë jo ati, po këtu dhe më thonë që i hedhin ata të Tiranës. Di mua i resht për këtë problem. Me një kalimin e kohës, duke në regulojnë gjërat, nuk dorim këshu. Ka dhe pengesa, ka dhe gjëra burokratike, shu që me mira do bëhet. Në lagjën tuaj, ka ndryqim të rrugës, keni probleme me pastrimin me? Ne në mungon një kosh plërash atje, po nuk duan gjitho nëse bëhem lidhe në misa në Behar dhe këshu që është e vështirë, mirë më në stinë në dimërit. Prapë ne kemi larga dhe i qojmë deri poshtë të urat. Me ndryqimin në rrugë si jeni? Ndryqimin jo mirë. Unë si problem kryesor kisha tek pallati këtu në Pusatori, tek mbeturinat. Mbeturinat dhe para pallatit, e kemi gjitha jo është bërë, gjitha investim të rruga, që janë dhe për një sipërfaqe shumë të vogël, është e pa asfaltuar. Atje më grumullojnë mbeturinat në rreshjet që bjerë, mbeturina dhe nuk ky është i problem shqetësus. Problem imediat është punësimi të rinjve. Vetëm punësimi. Ka krijuar bashkia deri tani hapësira ose qeveria? Po, mesa shikoj në mediat, mesa shikoj në mediat, ka disa që funksionojnë këto zyrat e punës, kërkesat, varet të dëshire të rinjve që duhet të impenjohen me punësimet. Varet dhe preferencat që kanë për punët. Nuk më pëlqen asgjë, rrinjësisht të gjitha. Shikoj një... Nuk shikoj një kryetar, një drejtues të bashkisë, por shikoj një arrogant. Kam argumenta plot. Të paktën më ka pushuar nga puna dhe s'ka marr mundimin të më jap arsyen pse dhe këtë e kam lënë, nuk e këtua, të më bërë bulën për largimin nga puna. Të mbush librezën, tak. Kur është trajtë pa përgjesh, më s'ka marr një respekt për të. Aktuale të bashkisë të Gjirokastrës. Top. Në shfar aspekt? Në aspektin e rregullimeve të ujrave të zeza, ujrave të bardha, ka bopsin shumë. Atje më një lagje kja mund a vjen ujit të ndotu. Në lagje në Gjemali, vjen ujit të ndotu. Kemi e parë 3 dit, në vjen ujit të ndotu. Jemi ankuar? Jemi ankuar, erdhën e kom rëvuan edhe, nuk u muanoj mas magje, magje. Sektorin e punësimit, të tjera që janë premtuar? Punësimit janë, jashtë zakonisht të tjera. Ani shtetemi e shkuna dhe ju e shikoni vete dhe kush do e shikoni, janë gjera. Ndonë se vendi ynë po kalon një periudhë tepër të vështirë, sërish qytetarët Gjirokastrit shpresojnë se diçka do të ndryshojë. Teknologjia dhe interneti janë tashmë faktor gati të pamenaxhueshëm në përpunimin e inxhinierisë sociale dhe sidomos në komunikimin me minorenët. Ndërkohë që teknologjia ka anët e saj pozitive, prindrit dhe fëmijët të duhet të shohin në mënyrë më kritike miqësinë me të. Bashkë mësat arte të kanë të gjithë adresa Facebook-u, ose janë përdojnë me së të regjit e internetu? Jo, njërë djemë. Po vajzat? Ka dhe vajzat.
ndikon interneti në zhvillimin tuaj, si e merrni juve, për mirë apo për keq? Edukoheni në internet? Vëllë shumë, vëllë të salu. 2 orë a ditë. Çfarë bën zakonisht? Facebook, YouTube. Si mendon, është i dëmtë shumë interneti për moshat më të vogla? Jo, për juve apo? Jo, se informohen, jeshtë të informohen. A shikon? Apo gjyra rreth mësimeve. Për të luajtur, luan në internet? Luaj. Jo, unë nuk kam. Sa orë kalon? Një çik, jo shumë. Nuk ta lejojnë prindrit apo? Po, nuk më bënde shumë mirë. Nuk të bënde shumë mirë, për çfarë nuk të bënde mirë? Për sytë. Të gjithë pensionistët, të cilët nuk kanë asnjë të ardhur, do të mund të marrin dëmsh problemin për energjinë elektrike. Kronika ju një me detajet. Në këto 24 orë, nga ana e policisë Gjirokastrës është bëri mundur ndalimi i dy shtetasve për vepra të ndryshme penale. Nga ana e seksionit të hetimit dhe parandalimit të krimit në komisariatin e policisë Gjirokastrës, është bërë arrestimi në flagrancë i shtetasit Emiliano Basha, 26 vjeç, banues në fshatin Taronin, Gjirokastër. Ky shtetas u arrestua pasi në vendin e quajtur Ura e Kardiqit në Gjirokastër, për motive të dobta, ky shtetas ka kanosur dhe goditur me sende të forta, shtetasit me inicialet KV 18 vjeç, banues në Gjirokastër, i cili ndodhet në spital, por jashtë rrezikut për jetën. Materialet në ngarkim të këtij shtetasi i kaluan prokurorisë rreth i gjyqësor Gjirokastër, për veprat penale kanosje dhe plagosje lehtë me dashje, të parashikuar nga nene 84-89 të kodit penal. Gjithashtu, policia e Gjirokastrës ka arritur që nga shërbimet e qarkullimit rrugor të Gjirokastrës të bëhet i mundur arrestimi në flagrancë i shtetasit Neritan Karagjozi, 39 vjeç, banues në Gjirokastër. Arrestimi i tij u bë pasi në lagjën 18 shtatori ka qenë duke drejtuar në gjendje të dhëruar mjetin tip Ford me targa G0106B. Materialet i kaluan prokurorisë rreth i gjyqësor Gjirokastër për veprën penale drejtimi automjetit në gjendje të dhëruar, parashikuar nga neni 129. Zonja
Nja dhe zotrin, kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen që na kushtuat. Ju uroj shikim të këndshëm të programeve tona në vazhdim. Bashkë, miru pafshim.